Shkëlqim përveç pjesës së studimeve, dua edhe këtu të na tregosh se çfarë ke marrë me vete nga krejt kjo përvojë jete që do thoja që ke kalu në Prishtinë. Çfarë është ajo që ke marrë me vete përveç në aspektin profesional nga Prishtina? Prishtina ka duke përfshi këtu edhe bashkëshorten tënde, të cilën e ke marrë me vete nga Prishtina. Të thonë kesh. Pa jo u konkret në fund. Në këto faza e fundit ka qenë kjo. Po. Kështu që Prishtina pas ka pas një mision për ty, të pas ka ftu aty për të ti bërë gjërat ashtu si ti ke dashur. Shive, vendimi për me jetu në Maqedoni nuk do me thonë që do të vazhdojmë të jetojmë apo në Maqedoni, nuk është definitiv. Ideja e punës edhe angazhimit e Saranda ka pas sakrificë, për shkak meje, për shkak punësimit në teatr, po edhe ajo si e punësuar, kështu që t'i japim pak edhe Maqedonisë një frym, si kuadër i Prishtinës, se gjithmonë Universiteti i Prishtinës, kuadrët e Universitetit Prishtinës në Maqedoni kanë vonë shumë. Me Saranda jeni njoftu në Universitet Shkëlqim, apo ka qenë një njohje jashtë studimeve? Saranda si fanse e imja. Saranda pas ke qenë fanse, a? Edhe pas premierës në një filmi, më ka pa kështu, pas intervistës, pas taj... Pra keni bërë një intervistë bashkë? Po. Okej. Interesante, këto detaje nuk i kam ditë. Po, ta është me që ka marrë. Që ka ndodhë gjatë një shfaqje, po nuk e pas kam ditë që ka qenë intervistë kjo. Po, intervistë, shumë detaj interesant. Me ka punu në portal, edhe pas taj më ka marrë një intervistë, për një portal kulture, edhe ja ku jem. Bukur.